Përshëndetje, premi e meriton mjekicit, se unë të e kom një puntat shumë të mirë, si thojnë këta nga më më Shqipria, puntatën ore. Është një epizod shumë e mirë, është knatësi që kemi gjdoherë talent, sukses shumë, që kanë ambicjet mdhaja, që gjithmonë tentojnë për me bo matë mirën, që fillojnë prej moshës tre, duke shpresuar me arrit majet, unë thëmë qilin e 12, se tetin e prekim bashkë, gjdo javë. E kom një talente shumë të mirë, e kanë cilësu si njënën prej reperev në rjetës sociale që ka bo buj mas shumë të prej gjeneratës. Tre bëjt fjallë për reperën Melisa. Përshëndetje Meriton. Si o Melisa? Mirë, resi e ti. Veç në rjetës sociale të kom pa. Prit, se në rjetës sociale më kjede live ma shumë. A, që... Këtëm shumë, kam amanet për i lukës. Kam amanet, bro, se i ma shumë. Hajde prekën e unën. A hahet hudra? Hudra nuk hahet, veç shife. Hudrës. Veç me ram sysha. Po. Gjuma se. Na. Gjuma hudrën se. Kujdes. Me bo me marrën e hudrën çdo javë sa mësysh i bëhet. Po s'ka problem. Melisa është knatësi që të kom në intervistë. Knatësi është edhe unë me qenë këtu pranë teje. Dhe uroj që mas 5 vitev vjen prapë te unë në intervistë. Pa tjetër që do vje. Amo, mbas një suksesit shumë të madh që uroj me të për cilë në karjerën tënde. Shumë, shumë faleminderit. Edhe unë urej sa më shumë suksesi. Shpresoj, kam shumë shpresë tek Melisa, që tash është në moshë të vogël, që ka ardhur që e përshëndes edhe babin e Melisës, që e përshëndesim një me një duar të kikje, që e ka pru Melisën, dhe nuk ka përtu me ardhur deri në Kosovë. Qysh. E kjo është gjitha. Melisa, yes. Perfekt, ha? Normal. Je gatë me sonë të me djekë. Ja, disa... Pff. Zor, mua, normal, me zor t'kam prit. Voj, unë në fakt s'ka dal nata e ditës. Që nuk është qëllim i vështirë për me u gjet, por ngarkesa, puna, data të cilat i kam në emision, secili zotit, secili e ka atë kohën e vet, 30 minutën e art që e tregon veten, edhe ti e ke kohën sonte më na tregu edhe për veten. Po edhe me my qatë bit. A ke po që shbojën e në emision? E jo, Melisa, mytë ma qatë bit. Melisa, që sa ke fillu me bo rap? Okej, gjithë shka ka njës për rejteve sociale. Po bërë, se kjo është në ime. Se kjo e joti, opa më faltë, kërkoj në djesë. Spedoj shë emisionin. Se na thojnë, apo se pritë thojnë, su më dëngë, shu që spedoj shë emisionin. Gjue pra se du. Ova. Ova. E, që tash. Ora, majtë për që du, të dëmë shumë. Leatim. Dhe, si që po thoja, kemi njësu me video një Instagram për qef, me pikërisht vajza që shikon aty. Do me thanë, thjesht, tua kam tregu si ide. Kam shkruar gjithmonë tekste, ese, poezi, qa kam mujt, do me thanë, sepse muzën e kam edhe kam dhe trashgume pak a shumë. Kush ka shkrujt? Pre familjes tënde? Ka shkrujt të gjyshi jemi cili nuk, Gjagjaj dhe gjyshi jemi cilët nuk okay, jetë. Kanë qenë shkrymtar? Nuk kanë qenë shkrymtar, po kanë pas ditarat që janë lidh me komunistat e ku me di që shtu okay, se është. Tani? Edhe e tani. Mi pas ke kopë detajet po e tani. Po të kam për normal, ove shë këtori të po. Edhe? Dhe si që po thoja, e kam thjesht e kam bo për fan, ato ma kanë bo video, gocat, e kam postu në internet dhe e kam fik telefonin për shkak se me tregu drejt. Sot nuk është se më intereson shumë se që me ndën tjertë për mu, po ma para ka qenë shumë e vështirë për me hy, për me postu video, për me dalë prap në rrugë, me hy prap në autobus, me shku prap në shkollë, sepse më bën një jetë normale, si tanë adoleshentat edhe minorin atjerë. Por e bëra, mora guzimin. Për ata që se din, je në moshën? 15 vjeç. 15 vjeç. Yes. Edhe 100. Shumë falinderit. E kam postu. E mora guximin e postove kur ka ndodhur kjo? Në prill diçka e tillë. Këtë viti. Jo, 2019. Çfarë reagime patën njerëzit audiencën ndaj teje? Alhamdulillah ka qenë reagim shumë shumë mirë. Çfarë kam shkruajt? E kam gjetë veten kudo na për explore, na për tag, sena, kishte edhe nga ato që talleshin, po nuk është se. Cila ka qenë reptura e parë që e kit publikuar në rrjetet sociale a mon? Jo. Heqa? Okay. Apo plus që më shtaku dhe Instagram edhe më janë fshi video. Sa i ke pas, sa mi follower sa i ke pas? Atëherë ku më shaku? Mhm. Diku tek 13.000, 14.000. Pse more e kanë haku? Po se shto bebe, po çan këto njerëz marr plak. Po merre hudën ti, a çfarë ke marr ti hudën me vete? Sot e kam marr se. Ani se son ti jena minuta shtes. Lutem shumë. Varet tash minuta shtes, a mund me dhon ai gol? Po edhe ai gol stado karton të koç. Po se edhe ai gol. Kam arbitre me vete. Ën rregull.
Prej aty tani vazhdove me qenë pjesë tani jemi këtu në emisionin Black. Po, këtu në Johnny Black. Për Meritën Mjekiçit. Hajde bona, la bona. Dhe bona, la bona. Tani ke vazhdu me qenë pjesë e një emisionit. Jaha, unë e mora po. Informacionet cilët janë bazu prej talentit tënë po. Edhe të kanë thirë për me qenë aty. Si që e ta emision? Emisione që e jeho. Edhe është startu, do me thonë kanë thirë kur asgjë nuk ka qenë konkrete. Që do me thonë që janë ka pas ide. Ideja është një së për me, do me thonë kam qenë baza e ati emisione. Si, nalë këtu veç pak. Ti e ke dhonë si ide producentav. Jo, jo. Për me producentat kanë marrë ide tek, producentat kanë marrë ide tek kont, tek videot e mia në Instagram që çarkullonin atko. Unë kam ide po, kam këtë ide të bëj këtë emision. Sa të kom patë ti? Yes. Okay. Edhe kam sponsorizuar me këngë, me tana, do të thënë kam qenë e vetmi artista e kompletuar. This that's a secret, po hajt po e them se. Falni dhe. Edhe aty do të thënë e kam fituar atë emision ose ja, po. Ja, paske fituar me të njëjshëm. Ça po flet ore? Po paske vir. Po jo, çunë mor me të njëjshëm. Po çysh mori? Po me lek tash, çudem shumë, rri se kam talent. Ose tani. Edhe kështu do të thënë, edhe e kena fituar dhe ato. Nuk që thuti e thuti dhe mund ta thonë dhe shumë tjerë, po janë klikime sepse unë e kuptoj. Sepse çmimi është fituar prej klikimeve dhe komenteve të shumta të publikut. Mm-hmm. Shqiptar, kosovar e tjerë. Ai audicion Igora. Ka kanë diku 7-8 muaj atë në. 7 muaj ke punuar atë. Prej atë apo atë noi ofertë. Kërkesë për me vazhduar me ndonjë label. Yes. Nga aty apo si ka qenë ideja e krejt asaj? Kena pas, po si që shef dhe veti, kena shef edhe babin i ka marrë gjithë dhe me thonë me veti ati shofin edhe këto se si funksionon edhe qa do bëjmë të ardhmen. Nuk e kena gjithë vete në kun, me ka lëzut drejt, sepse ose do të futesh me një grup që ta vena tre shkorën që mrapa edhe ti ngejnë matë stampën tanë karrierën tane, që mm-hmm. s'po të seke emra, ose do të me kanë me një studio cilja dasha keq edhe ta përmejnë tanë kohonat ndimen që ta ka dhanë. Kështu që kena me vendos avësh avësh me po matë drejtit, me po matë që na na, edhe na në gjitin, sepse është edhe me, e kupton, qofset në gjithë, qofset... Ke qenë pjesën një challenge që ka qenë kohët pandemis edhe aty fitove sa di edhe aty venin e para yes. Apo venin e par venin e par për ta shise u kno që ty fitu venin e para shofim son të cilin nga në talone edhe fitove një bashkëpunim po. Sa e di po. Qfar bashkëpunimi si ka ardhaj bashkëpunim qka ka ndodh tregona krejt. Për me tregu fix, por ka marrë pjesë në challenge-in që është bënë Johnny Black, mm-hmm. edhe aty jam bë klasifikuar në 10-ën a 500 më të mirë si ja kanë, dhe sot jena këtu. Pastaj, domethënë është bërë dhe stresi i cili e ka pranuar që është inspiruar dash piknisja mm-hmm. për josh. Po. E kena bë bashkëpunimin, ka nga flet për një lloj. Përshëndetje stresit. Përshëndetje stresit, i cili është në kërkim. Panci. Hajde. Panci. Stresi jo. Alla stresi, mirë që atje të kuina të mbretresha u shku. Mirë ka pun tani. Këtë shtetin kam. Edhe kena shku, e kena ina njoftu me menagjerat me këtë atot cilët bashkëpune me stresin. Kena bo, e kena regjistru këngën. Ti është presim të bëm videoklipin. Videoklipi ka me, po stresi suna të e gjithë policia jonë. Kështu që dhe të presim. Kënjet me bo punën e videoklipit. Ani, okej, mund është me bo të në vendin ku je. Po. Ajnë vendin ku është, mi bashku pamjet po, edhe me nxjerr një videoklip. Përveç këti bashkëpunimi, a ka me lisa edhe bashkëpunime të tjera që janë afru për mi bo? Po, mi janë afru diku tek mos hajtë s'po përmeni. Po, kena zjedh veç një e cila është pas për përmeni, bro, se i kam refuzu, ta është me qa me përmeni. Ke refuzu, që me lisa po, s'do të parë nuk qdo gjë, ka thëmë babi. Kena pranu një artiste cilën e përshëndesim Sheila Hajia e gëgja një ofërsh në Shqipëri për qëfimet e dhajo që ka fitu edhe kena zhjet me bo një sen shumë hip hop shumë for clubs po clubet s'po qelen po ndasht i njëm ne të tjerët këto edhe ata kam bashkë përnë je me mosh adolescente minorene po. Po edhe në moshën pas 15 vjet dëshirat ko pas ko e munden me undryshu po. Por Melisa, me dëshiren që e ka për hip-hopin, besoj që nuk do të ndryshoj, por kur? A do të ndryshoj mendimin me vazhdu fakultetin, apo me vazhdu veç me muziken e me lon fakultetin, se ta shkin vitin e para, po, vitin e gjimnaz. Por, gjimnaz shoshora natyror. Shout out Arben Broci.
Shoqërore apo natyrore? Di që shiten jo, përgjithshëm. Okej, përgjithshëm, 4 vjetë e paske. Po, jo mërë 3. Këto 4 vjetë u konë gjithmonë. Se mu më kam përjashtu. Da, që gen gëllës. Gras lejtë, po bëhe gare. Edhe a mendon me vazhdu fakultetin, apo cilat jënë mendimet e tua? Pa u bazu në mendimet e Bobit. Jo, jo, jam Bob. Jem të folvesh për Melisën. Okej. Zotis ti e pëtana. Kjo është një shpreje. Zoti nuk e pëtana, bro. Nuk është se nuk mësoj, dhe me thënë shkollë, shkollën e kam qef deri diku me këto lanë qëqërore për shtatem, po zoti nuk të jep të gjitha, kështu që do fokusohem muzikë, po muzikë nuk, kër shkollë nuk do të lasë, një femër pa shkollë, adin nuk është i ka dhe shumë hije, me kanë pa shkollë, pa fakultet, mm-hmm. gjanat bazike. Që ka thënë Bobi sot për fjallë të pjesa, kur i thunë dhe ptura? Cilat janë tana, kritikat? Nuk i kupton tana, edhe munohem shumë me jashmang, po e kap në fjallë këshu nga komentet e njerëzve. A ka rjetët sociale me hime, po me Lisën? Bobi, mami tanë. I themi Bobit mos mund diku në komentet që i shohim poshtë, yes. Përshka këse kjo është estrada, kjo yes. është bota publike, kjo është sistemi. Mos me pas nëj prekje nga sharje dhe ofendimin se jo gjithmonë pëlqejm. Melisa, ku e ke gjetë inspirimin për me bo hip-hop, Melisa? Atëherë, me ka dhëtë drejt jena, kur më gjithë shumë lagje, që una goca e ngjeshëm këto që sot janë të famshëm edhe shumë të sukseshëm, edhe ka qenë si, për, si dozë për me rritë vetë besimin edhe me të rritë pak pavarësisht se sa të vegjë lishim. Por muzikën rap e kam gjuhë ma shumë kur janë futë edhe British, që janë futë drilli, do me thonë. A të përshën me bo drill ma shumë a jo? Yes, a shumë a hard po, për makinë. A kiti shka sonë të drill? Po, e okay, kena për bukuroshet, se e kam një që të përqen. Që bukuroshet, për bukuroshet. A me lisa se jene moshës, kam po drejt me folë për bukuroshet. Po së mos falë, ha, që sonë të emisioni është ndryshe, edhe? Por për të inspiru fix, do me thonë që ja kam njëse dhe vetë me shkrujta që ka qenë Tajna në fillimet e saj, ku më ka pëlqy shumë, edhe... Pse thëmë fillimet e saj? Po se në fillim, ma u shfaq në fillim. Okej, okay. Po tash atë pëlqen. Po nërma që pëlqen. Dhe, aty do me thonë ja kam njëse me shkrujt. Ka qenë baza, do me thonë për me vazhdu, pavarësi se sa shumë kam gjuhë rap edhe hip-hop ja ka një pashmangë shumë për të ngjuhë në përdiqëpëri. Jehi live bashkë me Don Gjoni. Po. Ku ka shku live-i për mi se 15,000. Yes, rekord ka qenë. Në real time, po. Ka qenë një rekord. I po hasur nga i... artistat me 10 vite experience që bërë. Edhe aty ka pas shumë komente, është fol, jo Melisa do të kjerë bashkëpunim, jo Melisa qëfar për ndodhë, jo, kime shku të studio Johnny Blake-ut, edhe tash e erdi koha edhe erdhe. Po, qka ka ndodhë në atë live, dikush nuk ka mujtë me pa. Shiko, Don Gjoni ka hapë një challenge për artistat e ri, dhe kanë krejtë të mbo tag në atë video, ndërkohë që unë nuk e kam ditë, sërish nuk e kam ditë, dhe prapë jam gjithë e pa përgatitur për medalje dhe me bo një sen 3, ose një sen different, ose një sen që kujtëm qast, dhe jam fut, jem që ashtoa. Kanë bo tag, ka këndu më plasë telefonit tag, ishë kanë rri 10,000 veta ma shumë, edhe bile gjonet nuk përpunet e telefonit me më fut, po, sa shumë veta. Edhe jena fut live, ka shku 15,000 rekord, që këto artistat me ka 1.2 milion klikim, followers, me kanë rri, kështë që big up for Don Gjon. Alo testë. A paragjykohesh Melisa nga gjenerata jote dhe qysh të pre-gjenerata jote? Kur ti dëgjojnë tekstet, qka të thojnë, qysh reagojnë, arsimtarët, profesorat? Më vjen shumë keq për ta përmend se gjenerata ime është shumë e prapa mbetur mentalisht. Do me thonë ka një... Uj, Melis, bre! Po ha, bre, meri të në bre. Po kalëzë drejt. A ke rejnë a herë në shkollë në i gosë? Po. Seriozë? Pasha. Ha? Kërreja? Po po mërë, but that's what gangsters do! Arresto që to! Arresto! E kam pru Bobin herë në drejtori, po... Problem. E kërreja? I kam Bobin, nuk kam bëj moba. Aja thejve naj nofë, dhe naj goja, naj kup! Me të majtë. That distinct secret. Përshëndesim vajzën. Opa! A je pajtua, mi jo, që... Jo, snobin, ja, që usam sumun. Po, amëse 15 vjeqar jemi, a the minorin. E këj bëna? Mi bledhë burë? Okej. Okay. Ha mërë të mbjit dhe vete. Tani që pse të paragjykojmë? Pse i cilësën si të prapë mbetur po, ja, gjeneratën tani, kur nështë ta gjenerata jote është
ajo që ty ndihmon në tren mbrapa për me... Jo, nuk është vërtet. A o? Jo, pra. A, ba, ba. Pra. Na plesh, s'u i di ma sana. Këto të rrit nuk e pranojnë dot faktin se janë vetë tanë kohë në Instagram, Snapchat, të nejtë vishë në telefon, a e kupta nuk është se bënej se nuk kanë nej... gjatë tjetër jetësore për me bë, nuk e pranojnë dot faktin që është dikush tjetër, një ndër 50 po them, që merret me një pasion të vetën ose që merret me një hobi që e ka. E kupton, nuk e pranojnë dot këtë fakt që dikush qohet edhe bën një sen kundra shoqërisë dhe kundra mentalitetit të ashpër që është. Kjo ndoshta ndikon më shumë, është tek pjesa e xhelozisë se zilis kisha thënë se më do bën ai shkencë. Edhe ti forën ju kalon, a nuk e di. Jo, nuk e di kallzoma. Ë, këtë forën ju kalon me u. Po, bre. Po. E kam fund freestyle. Apo, a ki edhe son të çat. Pini oki, po. Apo, perfect. Mbas emisionit, a do jesh pjesë ndonjë labelit? Nuk di sa më fan për këtë. Në qëfë se do të më ofrohen dhe një ofertë mirë. Dhe një ofertë mirë që i këshën po të arsyshme dhe që unë e kam shef që e gjej vetën aty, pse jo me shumë dëshirë. Bezit, isha po pjesë. Bezit ka prunë fakt në Johnny po. Black, për shkak se unë jam përfundim të sezonës me të ftuar edhe kemi shty për një avë tjetër emisionin, po kështu që falë me Bezit. E qitë një arrethin e hudrës dikon po se javlin. Po ku esha vetën si 20 vjeqare në muzikën që e bënë? Si 20 vjeqare, pi bjene edhe 5 vite. Po, tu i njek andrat cilat nuk më zënë gjumë i natën. Okej. Okay. Edhe tu shkelin patika që shtrejnëta, bro. Opa, uj, milionere, holding bre. Holding my Louis Vuitton bag. Tu fut në AMG. Bona, love, bona. Eskupe. Që shtu e shu vete, no mra pa ano dhe asë no dhe shnash, vish me kanë gjallë. Hajde, urojmë, hajde një duar të rëkitje për me lisën. Urojmë që e bon familjen krenar, rëndë pare i gëzën familjar të tu në fakt. Qka ty nuk nëll me bon muzik? Qas nëll? Pytja tjetër, po? Është dëshia për tjetu, dëshia për të lanë gjurëm në librin të mjetësor, sepse tek e fundit jeta të zhduru për ta qenë maksimum edhe për të bërë atë sen që ti e don edhe që realisht e ndjen teksa e bën. Kështu që kjo s'nal kur dëshira për t'ja dalë mban edhe për. Pyetja e fundit për më shku me bllokun e marketingut e më kthy me myt kët bit. Kush ka ndihmuar deri sot? Apo fol monetarisht? Po volet çush dushte. Tash në fakt. Bobby. Okay. My big bro. Bledi, who is in Paris, vetë une... Never in the Paris. Yeah, Paris, Milano. Shto, për kësha thënë financiarisht, mërë pa plusë nuk është të kam bënë e shpenzim shumë të madhë monetare, këpëtan Miran Qafës dhe Kudion. Qka me ndonë, do të përkra e strada, kur dele emisioni apo jo? Si me ndoni. Drejtoj ju kamerë, që shrejë ku vjenë. Edhe thuja disa fjallë. No, wait a minute. Dash në pranojen, dash mos pranoje. Unë do jem part edhe kam ullë bashkën krye. There. Ajde, dhe një bigat. So, smanin, dash në pëtjen, dash mos, I will be there. Ska qarë. Kjo generata e mas luftës. Veç anglisht po folin. I will be there. Po do jem pra atje, pra. I'm crazy here. Because I'm a Snoop Doggy Dog. Shkoj në bloku në marketingu dhe këtheo. Marketing. Bra. U rikthy me pjesën e dytë, falënderit shumë që jeni pjesë me mu meriton mjekiqë në emisionin Johnny Black. Falënderit Pepsi që gjithmonë na shijon për qefin emision. Falënderit shumë edhe Golden Eagle që na jep kraht për me fluturu në reptura. E gëzuar bashkë ma broseve këto që jemi live në WhatsApp. Kështu që zonja dhe zotrin, me ne me ju e për gjithë. E hudren me veti, e limonin këto. E limonin për ball me Lisa. E kështu që vazhdojmë duke hudruar bitën e duke e myt këtë instrumental. E jo myt të këtë bit. Brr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 
Ma ka I natin se shumë po e di Muzika për mu është pa shumë se mani Kena kimi unë me rapin dashni Ja kisha fale dhe shpirtin e di Shumë po më rëndu këtë ftyra o gji Ti si gangster je modele s'ki di Ku nuk I balc mu së në përli Qa, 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 qa Fal për verbimin a gavum Era vujton dhe luisin e dum Bote jam si grëndesh do dit pëm qëtë pun Ma ka pa fatin e kamet patrun Po I ka I gzar Sile në bor si kur me pas dhe mbar E di dhush për të nesh me ndja fursi li vade Kursa më stresu, unë e mpashe me mar Mar, Maria, ta pacion gjelozia Tu e vu, ale von mos pësil mos ni Pesmet vjesh para qes armërise Apo besoni tash nafcite mija Pare pushtet, fom sukses I will make it, doing my best Gjunto me fjale, po folin nërvesh Smena me to, unë e eci tu qesh Unë me to s'kra sona Kam me bo fucked up, me bo miliona I wanna om, sa di nuk gabona S'na ma fal, se tash mu pëm vjen koha Baj, tu shku shumë haj S'pa bo kërkushu, ne vet jam in maj Mine is so tight, came in from thigh Nëse s'pe qen, just swipe it and bye Bye, who are you? And who is me? I am that bitch I am that bitch Who are you? And who is me? I am that bitch I am that bitch Melissa, ey, Melissa, woo, Melissa, brr, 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 Melissa, pëm syshe dhe hu, dra, pëm syshe dhe hu, dra, e jo, Melissa, më të këtë hu dërshkellum. Spitting real and hard bars, meriton mjekiqe You Shemi. Present to Albania, Kosovo, Macedonia Së pas ka thonë kërkush në emision, meriton mjekiqe Meriton mjekiqe E jo, meriton mjekiqe Present me Liza Halilaj Ja arrestuar Unë më të të qujt, qëllin të shkujt E duket se nën me shpirtam të lujt Zdu konkurencën me veten të mujt E stradën e du se kanë bujtu me lujt Nga the time, se bëj për qef I kam për veshkat dhe jam të lit menç Dishim me kohen, me ardhu me benz Ondra maj madhe me pas një Rolex Nëse sëm if muzika Të shpia, të bolo garita Po prap, unë zdu me adit se O kam u bo ose deku në fika Bisat e nëndin dhe në bolo garin E kam u zhepin, adrenalin E di që jam boys dhe nuk bëll që ta din Se ja kam dënon në nëzjar kërëzince A më më shkrella Motor bring that bag Do me kanë në grinds Do me ndjen djen një në sed Kur të dve më njard Me ta shkel bukën qa pred O ta shu jeni pissed off E nga no cap Tu flit me qokën në du shrek And that's on growing Stërrap gjo vjet Give me a squaz Do me di sa kom vjet U rita tu po O fëllëm për dë vjet Po hajta shbën me cik mua bet Le pera mare Kom ord ju ma lek Duka shumë bugji Dhe special vjet Dancing me angels Do du tre nepse Put down this checklist Hitch I so pendu Do të bona shumë famous Bobby time ja kam premtu I kam thën s'kon kimi një pore Qatë shumë on e kam me tru Ti nuk i vesh dy djem I treti ty son Dhe tu ka shtu Se preskun bison ma mother Tode do të bona do të bona Super talente Qa po thëng të ma brother Falling cats se janë lol Se preskun bison ma mother Tode do të bona do të bona Falling cats se janë lol Brother Qa po thëjnë të my brother Hajde kej my brother Kej dopa për tosin na my brother Respekt na qi kej my brother Kej për tosin na hajde kej my brother Melissa që përmton shumë në industrin e muzikës tonë E që meriton një ki që është kremor Që do vdes si legend E zonja dhe zotrin Melissa për qefit Luke Bornet DJ Luke Bornet E meriton të mje kichet Meriton me kichet E Bezi Johnny Black E krej që jon pjesë e jona E mnyt këtë bit E hu drasonte Grijet në pasull me mesh Vesh mësta vjen e ra gojës Na Monën a i kolladon në veti E jo, mnyt ma qatë bit Mëtë ma qatë bit Hej, naljo, Melissa, hajde, prej Mëtë ma qatë bit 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 Mëtë
Zdi ku të shkojnë ma para. Toma demens për gara. E pa prekshme si në bora. Loja e frikshme si wara. I got the gypsy me tag. Take my break edhe shtria qatë gaz. Asni sen ma shumë se spedin some facts. Hope of nëse spe qenë bën kontrast. Hejtera që përthejnë si me kon dinamit. Shufin të qish dhe abitën për dit. Give me a bell se smori ka këto dit. Kur del me benz edhe kom të më mik. Rinvesh të posi me kon shumë me pikt. Rinvesh të posi o shumë dinamik. Me një bus qeshe e fike tip tik. 30 bus qeshe e marrë për një dit. Stiliso, stiliso, stiliso. Ej, stiliso në, stili pasion. Buta ka thonë për lek emocion. Jo vish për lek po dhe tesha ti dën. Edhe një vile dhe skeqa kërkon. Tana i kom, tana i kom. E kam unë shtetin, qa po kërkon. E marrë për shtetin, se vet po dën. Ja marrë dhe djallin, ja bëpër me trën. Nuk më refuzon, s'mun po gudzon. Edhe me dishu qa nuk e lejon. Edhe me dishta e s'mun konkuron. Edhe pa non, shre në bizot të run. Take a powder, edhe mos shof. Looking dull dizzy, u qita bluff. Life is so easy, mos i bon kot. Shfrit zero, se më bone me koft. Nizet ka shojt, vish futja blok. Nizet të shetson, bone report. Ka botu fjoll, fuck it më shok. Bjerion bug, bjerion tok. Mos pari, bono t'i rob. Pas të rë shpirtin, lojën lop. Bëtë pasinisht, na i dimje i dop. Nizet dori fjoll, ej. Kërkon të vëmendje, vajza sta jeb. I vim për mrapa, se blem me leg. I flit për jetën, s'din mua bet. Rëgon për makina, i ka pas vjet. I bjet shumë gjok me të rëgu pas rrin. Apo dën gjiro të jep këtë makin. I shet në bosa, nuk janin. Ma bur se ajon, dit vajza me bim. Qunat e sotëm janë biz. Din kur sen, veç por rrin. Hapen me zene, që nuk i din. Marri një vli edhe pekët të rqin. Shofin Stambolin, dy turistike. Kur ta që skryt ty t'pojt ka rige. Nuk e besu, po paprit ma sufike. Zarit ka ike dhe okej veç pishe. Nuk kam një mishe, kërka shumë djez. Kam prejnë besu, në tale me disht. Si në nivel me t'fol privilegj. Bigu në tok, bigu di qesh. Kick him out se fluturon me prish. Drita t'ju fiken, zgjon mo ka vesht. Si e plek Bobby, ekspos për zend. Ftyrë t'ju anit me zemër si pjesht. Ti djali, je shumë gjigan. Qësht nuk vjen mare mu do kalla pak. Mu shqit performe me rasi i pak. Gjena me ty se je pak trullak. Drillin e bënd, për drillin se din. Fol për anglin, për maxi gërqin. Shpijat na i njojn, kur jo bërncin. Krem në para, staka në ditrincin. Fuck them, ajo. O talent, edhe nuk talent. Tani, të tak then. Ta bjen, qësht dën. Let them, let folin. Si qërr, o them. Se mjojn, si a vlen, na. Si a vlen, na. Si a vlen, na. O kin me pi, u me uj thëp. Si a vlen, na. O kin me pi, me uj thëp. Nuk ja vlen, na. O kin me pi. Se ta kona, ma shumë vla. Ta kona, ma shumë. Ma shumë vla. E o DJ Luke Bon, ndroje qatë bit. E Melisa, je mrekullushme. Thank you, thank you. Reperja, që natën do ta ketë 220.000 euro në festivalë. Se s'ka mu marrë me koncerte kjo. Album i soj, veç pëse i ka dojt foto në album, ka mu shqit 2 milion pound. E një dokumentar ekstra Netflixi. Pash logarete, bona la, bona. Bona la, pajle. Lëte Melisa, e tani së më vjen mu intervjis. Jo, bret, bret, që ke këto. Ajde, jepi. Grateful always. A një duar të kipje për Melisa në krejt. Keep it real, keep it real. Keep it real, keep it real. Tu levit dhe tu bo pik. Si ka fore jam tu i. Kam kërkën për si bëj drit. A lu dën për knej ka frik. Dizem për me i po të rrit. Lule, lule janë bo shpit. Di me i bovesh logarit. Jam me zezil shreperit. Dzitrin mrapa ku me ik. Pyti quna të storit. Gjash mu i burg për një amit. Po nej se se këto zbën me i dit. Spish dhe them qa me marrë ma par. Po do me hap ku ti atlo e vetën me i var. Ka zes dhe koleksën dhe i dejte dhe koleksën. Xen sërtar dhe ma x-in ball të rezultë shumë me papar. Kës da qoka on my side and da qoka on the block. Dora me dy tipa, dora, dora ekspert sot. Kur të të shoh ty nuk të krahasoj dot. Vibe jam i shtrejt nuk të përkushtohet sot. Tungu pop smoke me disbloku të dit shumë shikon. Lekut kompleton bro kushtot që se duga bën. AMG 63 don't got the time sri për bi. S'ka mani, ka mani, ka mani me bo mani. Gji për klas kejt jash seri. Po du me vibe BMW. Beshëm baggy clothes. Lejle t'folim rapa nuk keni. Po du me vibe BMW. BMW. Veshëm baggy clothes. Lejle t'folim rapa nuk keni. Po du me vibe BMW. BMW. Veshëm baggy clothes. Lejle t'folim rapa nuk keni. Ej. Nuk keni, na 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 nuk keni. Po du me vibe BMW. BMW. Vishum baggy clothes. Lejle t'folim rapa nuk keni. Po du me vibe BMW. BMW. Vishum baggy clothes. Bravo! Nuk keni.
Po du me vibe një gold trash, një gold trash. Ej, ej, na, na. E tani me hyp Mercedes, Mercedes. Mercedes. Opa, kena lo? Qfar stili është kjo Melisa? Kjo është për bukuroshet. Melisa, moj Melisa, më të bitin bre. Melisa, moj Melisa. Kjo lulia, qan, qan. Oh, meritoni po bërte. E përshëndesim zotin e shpis me 220 euro. Euroj që videot në Instagram nuk do dalin, sepse kemi surprizë, gjerimet. E ju përshëndesim edhe juve, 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 juve. E jo, ndroja Look Born qat bit. DJ Look Born. Pa, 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 pa. This goes to all bukuroshet, oh, për qeft meriton mjekizjet. E meriton ja jo, naj bukuroshet. E meriton, normal. Ani, plus 20, e naj. Okej. Ej, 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 ej. Super talentja, Melisa. Oj, që prendon shumë. Oj, mëte, mëte, prra. Prezentoj posh, prezentoj bim, veshur me Kenzo, flok të latin, trupin e bukur, dora me lim, dora lëviz, sa hoti i rin, heve gjende, dushime timpin, eshen me skrove, para kurin, lullje e gjendit të mush tavolin, boni ta shlaf për nërsy që ta dim, nuk fjas me sponto, s'ke pozicion, ta bë një foto, ora të regon, sa hoti dym dhejt, s'interesën, lejlet folin, leton qa dën, është e bukur, mire veshur, buza nga si duke buz qeshur, shumë po kanë, zeron e veshur, shumë me dun, po se ka qeshur, hyp nga klas me shoqet vet, shumë parfumin, Million vret, Valentino qa po pret Valentinin shumë gjismet Syte kaltër flok si presh Se një fjallën mirë më njës Rinë të notën të bo qef Sësh Madonna, ashtë të shef Na unë letë folin për një mision Një zishkone nuk konkuron Edhe zdi kyqe e kiti haron Syte zimet kush kombinon Kura jo ec, kiti tranon Kura jo sheh, i në stadion Kështë të nejt, po knejt provokon O qokolat kjo latë se zbën Sa herë dën, si sa, sa herë dën A jo asik e dhe shumë skrami E pse E zesh shumë drën Sa herë dën Si sa, sa herë dën Ajo ose ke dhe shumë skrami We, we Emre Kristina vesh unë Dior Qesat e benzit ima në ndor Për së kur ti bo po marë kuror Mërna në kok, ta një eksplor Fjet për biznes, doj lu në mesh Dy makina në garaj di pret Sin ka me mor se i ka kjo vet Bon së kur në gjëm po menje le vret She the be flying She is so high We talking about Kristina Man she is so high Ey, She the be flying She is so high Folin për brune e bjon dhe mende atë so high Respekt për bukuroshet Kosovë, Shqipni e ku dënë bot Meriton mjekis ju dënë pa mas Falimderi shumë i bukuroshet një duartë rokitje Ej, për ta në bëjzët e bukra Ju puth debilari shumë Ja vjep ka një në puq E në këto momente Këto momente Ndroje shatë bitë Ska na mo, plek Jo, bre Qut Vesh me dhe në shpirtin, se s'ta me që me dhe në Qo, hajde, qojme Hajde dhe njerë për bukuroshet Në përfundim për shkak se bukuroshet kam vlerë ma shumë se sa kjo reptur Kështu që e meritojnë dy herë Mere po vatë me Lisa punën e bukuroshet Mua Falimderit për e me e meriton një kichit Timi Pepsi Golden Eagle E uroj që keni me kalu Një notë shumë të mirë E ju uroj këtë mirat njët Falënderit DJ Lookborn Falënderit Melisa Melisa është repere që premton shumë në industrin ton Besoj që me shtina në Johnny Black Na i kontrol se në zerëm na i lek Bashk Falënderit shumë Sheku Leo Irfoni Rinor Mjekici Dritro Azemi të dua shumë Falënderit Kate Djem dhe Shu që Johnny Black baby Datla Bejzla Ju dua pa mos baby Ra-pa-pa-pa-ba-ba Shihemi Puq-puq Prezentoj posh, prezentoj bim Veshun me Kenzo, flok si latin Trupin e bukur, dora me lim Dora lëviz, sa hoti i rin Heve gjende, dushime timpin Eshen ma skrove, para kurin Lullja e gjendit, do mush tavolin Bëni ta shtaf, për nërsy që ta din Nuk tes me sponto, s'ke pozicion Ta bë një foto, ora të regon Sa hoti 12, s'interesën Lejlet folin, leton qa dën është e bukur, mire e veshur Buzan nga si duke buz qeshur Shumë me dun, po se ka të ndeshur Shumë fitën, se rollen deshur Hyp nga klas me shoqet vet Shumë parfumin,
million vret. Valentino qa po pret, Valentinin shën kismet. Syte kaltër flok si presh, se një fjollën mirë më ngjes. Rinë të natën të bëqet, së shmadona është të shet. Na u letë folin për një mision, një zishkane nuk konkuron. Edhe zni kyqe e kiti harron, syte zimet kush kombinon. Kura jo sheh, kiti tranon, kura jo ez, ilon sa djon. Kishe të nejt, po knejt për vëkon. O shokolat, kjo latës e zban, sa herë dën, sa herë dën. Ajo ose ka dhe shumë scrummy, edhe pse e zis shëndron. Sa herë dën, sa herë dën. Ajo ose ka dhe shumë scrummy. Emrin Kristina, veshën Dior. Qesat e benzit, di manë ndor. Fresh si kur tibo, po manë kuror. Mërna në kokë, ka një eksplor. Fletë për biznes, doj lunë mesh. Dy makina në garaj di pet. Zdin ka me mose, i ka kjo vet. Bënë cukur në gjën, po mene le vret. Sa herë dën, sa herë dën. Ajo ose ka dhe shumë scrummy, edhe pse e zis shëndron. Sa herë dën, sa herë dën. Meritonin, po e thirë të natën në telefon. Oh, veç mësë renudur në WhatsApp. Notën e mirë. Ciao. Falënderit shumë.